Vitin 2021, shqiptarët do të votojnë jo vetëm për partinë, por edhe për kandidatët për deputet. Pra, të gjithë deputetët dhe deputetet e pranishme kanë votuar pro. Kundër, nuk ka abstenim, nuk ka, miratohet në tërsi. Komisioni ligjeve miratoi me unanimitet ndryshime në kushtetut, të cilat parashikojnë se të paktën 2/3 e listës së kandidatëve për deputet duhet të jenë të hapura. Ndërkohë që për të mbrojtur përfaqësimin e zonjave në parlament, do të ruhet një pjesë e mbyllur e listës. Përcaktimi i listave të hapura në sistemin tonë proporcional rajonal duhet të garantojë përfaqësimin gjinor. Dhe kjo gjë ka gjetur adresim nëpërmjet riformimit. Socialistët vendosën të tërhiqen nga tokëfjalshin nuk lejohen koalicionet parazgjedhore. Por ata zgjodhën një teknik tjetër legjislative duke hequr nga kushtetuta pjesën që kandidatët për deputet paraqiten nga koalicionet zgjedhore, saktësim që ishte vendosur në vitin 2008. Në arsyetimin e këtij ndryshimi, juristët argumentojnë se koalicioni në fakt bie me hapjen e listave. Koalicionet parazgjedhore, siç jemi mësuar ti kemi deri më sot, nuk shkojnë dot bashkë, sepse nëse llogarisim me listat hapura numrin e kandidatëve, nëse do të ketë koalicione parazgjedhore sipas formulave dhe metodave që kemi pas deri më sot, lista do të ishte pambarim dhe do të ishte praktikisht e pamundur për organet e menaxhimit zgjedhor të menaxhonin një sistem të tillë. Nga ana tjetër, deputetët vendosën të tërhiqen edhe nga përcaktimi i pragut në kushtetut, duke i lënë këto detaje për t'u saktësuar në kodin zgjedhor. Miratimi final i ndryshimeve kushtetuese në lidhje me sistemin zgjedhor është parashikuar të zhvillohet në seancën e 30 korrikut.